Folk var så sygt. Folk var til mig der. Jo, så det var i forhold til jeres bare. Hun var på dag, så jeg siger forhold. Hun er, som i knavtjen, hits med partiet politikke. Så millioner euro kan her gjort. Og gi bane på televisionen. Så reklama, abba do billboarda. Så millioner euro kan spenzu. Popli buks ka me hunger. I bërë në ima. A, kom njërë, zash? Jo, bërë s'ki njërë ishë. Pse? Partit politike, shë api për menësh? Për një partit politike, që si ka një milion euro, për reklama me dhonë, shfar partijë unë, shta jo? Shka pa bësh parti ku s'ki pare? Ti ko këta nuk krejtë më? Qështë nuk këtja ki pa, ndër i dhe për e fëshazës, u kënaqë me billboarda, me reklama, në televizirë, o, pasha, zaudë, gjithë ditën këm kesh, tuk shirë të rizirë, anisha ju kesh hije, kur o rokshin në mërveti, u për e jo, ti se kej boti, e kej boti, u kënaqë, u kënaqë. Po, mirë, po, binë që të sena, ata të më vajti kanë faje, na kap neve kriza ekonomike. Që dhe krizë më? Që kriza ekonomike? Nale, mare, nale, që atyre. Uj, si para zgjelleve s'ka, si mas zgjelleve nuk ka uj. S'ka rrym, s'ka uj, s'ka kur qënë. Ma është fa krizë, të na s'ka krizë, hiq, për shre ka fol. Që kjo syl që më konë që kjo jom. Ljop kum pas, ljop kom. Speca, pati gjona, kasraveca, baston, kongi kum mjall, a peta mjall, ku ke krizë, brebas? Shka ki mëra ti? Ha? Folje drejten. Shka me fol? E që pa foli shka, folje rruj vo. E ti që pa foli shkur po ta fut tyje. Ha? Po, mre bas, qëfar krize ekonomike kemi na? Ku ke krize ekonomike? Lize kamerën. Une pajtohna me qeverinë e Kosovës. Ha? Rënoft qeveria Kosovës, rënoft popli Kosovës, rënoft Kosova! Rënoft Skënderbeu!